Pse edhe kur je duke agjëruar nuk të lën shejtani rrat. Çka duhem bërë për këtë që mendoj se çdo njeriu ti ndodh që ti pengoj duke u fal, ta kujtoj një gjë që e ka bërë më parë. U cek hadithi ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë se kur hyn në Ramazani shejtani ose shejtanët lidhen. Mirë po vëllezër, shejtani si thotë Allahu në Kur'an disa vende aduvun mubin, është armik i qartë, dhe duhet na me marë si armik. Zatën i njeri e ka situatën e vend e vetë shumë rezik, në qovë se nuk din me dalu, në qovë se nuk e merë armikun për armik edhe mikun për mik, në qovë se merë armikun për mik, e mikun për armik është shumë në rezik të madhë. E kështë armiku ma i madhë i yn, i besimtarit është shejtani. E kështë shejtani në Ramazan lidhet, mirë po, guja nuk im shilet. Prap ka mundësi me ndiku shejtani tek njeriu tek besimtari, edhe pse është i lidhur. Kuptohet, i paksohet aktiviteti. Mirë po, nuk është pasiv 100%, prap është aktiv. Prap ndikon, se në përshofim ka emrin Hasan Hysen, Ramazan bin Alkohet. A nuk po ndikon të ajë shejtani, po ndikon 100%, po ndikon. E për kërshkak i ndajmë agjëruesit në tri grupe. Grupi par, a i cili vetëm nuk han edhe nuk pin, gjitha tjerat i bën. Grupi i dyt, a i cili nuk han edhe nuk pin, për, inshallah e në prej këti grupi dyt, e ka kuptu pak ma mirë agjërimin, sepse vëllazër, agjërimi është pak më kompleks, nuk është thjesht vetëm privimi prej hajes edhe pijes. Duhet të agjëroj goja, të mos flasim fjalë të ndyta. Duhet të agjëroj syri të mos shiqojmë haram. Duhet të agjëroj veshin të mos dëgjojmë haram. Duhet të agjëroj dur të mos prekum haram. Edhe duhet të agjëroj kam të mos ecim në për haram. Kjo është agjërimi në islam. Për ndyshe nëse vetëm nuk kam edhe nuk pim kjo qka, kjo është diet. Agjërimi është diet plus edhe diçka tjetër. Nuk është edhe aq e thjesht. Kjo është edhe qëllimi. Pra inshallah prej këtij grupi 2, se prej grupi 3 hala nuk mundu me qenë. Grupi 3, ato janë vetëm pejgambert, nuk ha, nuk pin, nuk shiqojnë haram, nuk flasin haram, nuk dëgjojnë haram, nuk prekun haram, nuk ecin në haram, nuk mendojnë haram. Këta as nuk mendojnë haram. Kështu ndohën agjëruesit. E kuptohet për këtë grupin e parë, që ka thamë, ka mjaft prej atyre cilët agjërojnë, por janë në grupin e parë. Shemull, shumë është për hapë, e kanë zonë Ramazanit. Çka do të thotë kjo fjallë e kanë zonë Ramazanit? Për çka po agjëron ti? Për këtë po agjëron ti? Bash agjërimi duhet të të pastroj psikikisht, me të ngritë në një nivel më të lartë, ti me kontrolu epshin, e jo epshin ty me të kontrolu. Kur të nervozohet, atër epshin ty po të kontrolonë. Nuk për kontrolon të epshin. Për hatë të agjerimit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, a i cili ty të shanë, ose donë me ungatru me ty, duhet me i thonë, enesaimun, unë jam agjerushëm, për hirë të agjerimit, për hatë të agjerimit, nuk du me ty me ungatru. Nuk du me ta këtë sharurit. Nuk du me ta këtë nervozizmi me nervozizmë. Se nuk meriton, unë e si agjerus, mera në atë nivel të ullë, me qenë si kur te edhe më ungatru me ty. Zatën për përleshe në vujtën dy, në qovë se këj menqër i tërhiqet, agjerusi, atëra i s'ka me kontë të përgjarë. Kështu duhet të kuptohet agjerimi zatën. E kush këtu nuk e kupton, atëherë, aj edhe si që përceket në pytje, nuk e lenë rahat të shejtanja.